Por, e prit të zot, më mezi pa pare, se ta pova dhe snapin se ishit të kill, shumë nice. E kështu mesazha që folëm edhe ma herët, do më thonë me 800.000 followers, as du me ditë sa mesazha i ki. Nese kishim met në i ditë pa e pare, e prit të zot, më mezi pa pare, se ta pova dhe snapin se ishit të kill nejën. E qka kishi bo? Qfar profesioni kishi bo, ose a kishi, qka kishi ndryshu? Do me thonë nëse s'kisha bo pare me social media. Po. Profesionin tem që e kam mësu, estetik. Ah, po, a? Po. E qka bon? Baj shtoj, pedicure, manicure, face treatment, Ah, se shumë nice. Do më thonë, Shumë e du, shumë e je si grume në Po. të nëndë. Shumë nice. E kështu mesazha që folëm edhe ma herët, do më thonë me 800.000 followers, as du me ditë sa mesazha i ki. A mundër, a i ki mri në herë mi këqyr komplet krejt me Komplet inbox? jo, kur a? jo. Amo Sa gjëna se dikush me gjithë po ja qel. Amo hi ka eri këshyri DMs, këshyri që po shkruajnë, që po dojnë. A mundu është m'ja u kthy kështu mesazhet? Po, amo shumë radhë. Se ka herë s'nalën tani, e di kur t'ja pranojsh veç spam. Ah, po, okej. Amo ja kthej dove që e di që kanë pyetje të rëndësishme ose që bojnë komplimente, sidomos fansave. So cute. Ja. Kështu, a je feministe? A ki qef mi përkro femnat? Po, total, girls support girls. A bën në herë kështu shout out, për shembull, ndaj çikës që të pëlqen, Po, ja bën ndaj- gjithë. Sa nice, shumë mirë. Po, përkroj se e di që është mos më përkra mu. Kush të ka përkra ty, për shembull, që të kujtohet ndaj person që është shumë, a di ndaj person i famshëm, ose edhe E kam Që një ka pos- shoqe edhe është shumë e famshme për TikTok, Avenda.